të takohesh me Zotin. Në errësirë zgjatuar të mendja dhe të ngre bluzën, but, si në filmat e vjetër, me lëvizjet ngatalsuara, njësoj si në një ëndër prilli me plot pshërtima, si bulkthe nate, të fsheur në një stëkun e gjumit. E si rënkon pa mbuku tek të zbulon kërthisën. Burimi yt, që këndon fshehtazi në lukinën e barkut. Tani bluza ngjitet vetë për pjetë, si çdo bluzë gruaje, sa po jep ngasjen. Si hën e plot që del prej rreve shfaqet barku yt. Kjo buke pjekur në avull burri. Lëkura ngjethet prej dritës, dridhet, trëmbet, e mbushet plot me kandila deti prej syve të mi, që digjen. Pastaj shfaqen brinjët e tua si shpatat të thyra, të ullura, dorzuar para meje, pushtuesit mallkuar, para ushtrisë gjakut. Ngrihet ende bluza, fryhet, edhe dyve të tima lën pas në për të thithkat e gjirit, si gonxhe trëndafile është e egër me gjëmbë. Ja, plasën në dritë si stë tua, ty shtamba me verë për meti, e vetëmja pje buri, që në qalë edhe të vdekurin. Qau në këmbë, Lazar, o ti, Lazar i vdekur, gjitu lartë për një grua, se ku ka një arsye tjetër të vish në botën zverdane. Ha, tani derdhën jo shtamba. Kulloni në pëllëmbët e duarve aq flori të kulluar sa bankat e botës kur se kanë parë. Dhe thama një qelëzën, si të një beduini, të pi ujrat e tua. Nisur me këngë, nga viset e shenjta me 3000 gitara. Ti ngre pastaj krahët si dy shëndan dashurie me 7000 qiri ndezur. Dhe bluza jote flamur, që tundet në qiell, zbulon qafën e gjatë si kulla e pizës, anuar nga pesha e të puthurave. Dalin nga errësira buzët, plot me rënkimin e qershive të pjekura, dalin sytë për plot, me ponë e madhe të gruas. Troja ime, me dyrë të hapura, ku më pret Helena, ajo, tradhtin ndritura. Të fundit derdhe flokët, e lëshojnë dalgë ere, dhe mbin fije më fije për krehrin e duarve të mia i markës Made in Eva. Niset bluza drejt tokës, e mbetet pezull në ajër. Balona e fryr me ajrin e gjinjve, vështron e mahnitur, bashkimin e çmendur të kurmeve tona. Nuk do që të bjerë pa kaluar jeta e tërë. Lartë, në fluskën e qastit, në imitimin e Big Bangut, apo të grimcës së Zotit. Ata dëgjoja do të bahun të kluan fugat e ti. Po ty nuk të lënë tani për rejnë të gjakut, si uq ullërin të këshpelat e veshme. Je nisur të vdesësh mbi varkër në për lumin e hadit, me monedën e mëkatit në goj. Prandaj, mbylli syt, dhe bëj dashuri me mua. Më i miri të gjithë burrave, që kërcen vallën e gjakut në qafë të klarinetave, e në majën e thikave. Bjerë në greminat e tua, të takojmi me Zotin, se në dashuri a i, kokposhte këthen qielin, dhe vetë pret në fund me zemër të dridhur, mos valë humbëm ritmin, e sundjanim më ëngjejve. Kur të kthehesh grua e bukur, nuk kthefshin gjallë të ringjallur nga hiri, dhe në shkundsh bluzën tënde, ka për të mbushur dhoma me pluhur floriri. Thank you.